Ma intanto parto dagli obiettivi che sono quelli di vincere il campionato. In questo momento abbiamo difficoltà a far gol, è normale, ma credo che la difficoltà di far gol ce l'hanno anche le altre squadre. Andate a vedere i numeri e dicono che anche le altre squadre hanno difficoltà a far gol. Io devo dire che da allenatore non posso non essere contento di come ha giocato la squadra, perché sarei ipocrita. La squadra ha fatto una grande partita, però purtroppo per vincere bisogna buttare la palla dentro. Noi per mille motivi non ci siamo riusciti, per sfortuna, perché credo che ci poteva essere anche un rigore, va bene che l'abbiamo sbagliato, ma cioè abbiamo fatto di tutto per vincere la partita, abbiamo creato tante palle gol. Purtroppo se non le fai, bene che ti va, fai 0-0. Beh, onestamente, io ho grande stima di Magani, se glielo chiedete dice che il risultato è giusto, credo che non lo dirà. Credo che se c'era una squadra che doveva vincere, assolutamente, e bene, era solamente il mio Skanderbeo che... Contate le palle gol che ha creato e poi andiamo a vedere. Insomma, credo che sarebbe stata strameritata la vittoria, però purtroppo un palo 5-6 volte davanti alla porta è un rigore che per me assolutamente c'era. Una partita del genere meritava la vittoria. A volte però se non fai gol non puoi vincere, anzi rischi anche di perdere. Po jam pjesërisht i kënaqur, duke pas parasysh se morëm një pikë me skuadrën që është pretendente për titullin kampion. Unë mendoj që një pikë nuk është keq me këtë skuadër, edhe pse ne jemi në fund të tabelës së klasifikimit, na duhet patjetër 3 pikët, por skuadra po vjen ngritje dhe mua m'pëlqen që skuadra beson deri në fund dhe në fund fare ne flas për pjesën e parë na ka ndihmuar fati, por në fund fare nëse do ishim pak më të kthjellët, atë mund të kishim shënuar, po edhe mund të kishim pësuar. Pra ishte një ndeshje që unë mendoj që barazimi ishte rezultati më i drejtë, sepse ne bëmë një pjesë parë për të harruar dhe një pjesë dytë pastaj tek shumë të ekuilibruar kur ishim ball për ball. Pra ai u futëm në fushë për ta fituar ndeshjen. Megjithatë, edhe barazimi unë mendoj që është rezultat pozitiv për ne. Çdo ndeshje ka rëndësinë e vet, çdo ndeshje është shumë e vështirë, aq më shumë që lojtari ka një skuadër që këtë vit ka qenë surprizë në kuptimin teknik, sepse ka zhvilluar ndeshje të mira si në gjirokastër dhe jashtë saj, pra që edhe pikët që kanë në tabelë janë treguesi më i mirë i këtyre fjalëve që thash pak më lart.